Një skandal i vërtetë është evidentuar në një nga shkollat më të mira nëntëvjeçare të qytetit të Beratit në shkollën 22 tetori. Prej disa ditësh në këtë shkollë është emëruar mësues për lëndët e fizikës dhe informatikës 62 vjeçari në Gjilbregu, që rezulton të jetë dënuar për pedofili dhe ngacmim seksual të fëmijëve në vitin 2003. Kanë qenë pikërisht prindrit e fëmijëve ata që e kanë shprehur këtë shqetësim për media duke kërkuar largimin e mësuesit nga shkolla, largim që është kërkuar prej tyre dhe drejtorisë së shkollës, e cila u ka dalë me justifikimin se ai është emëruar ngadarë. Vendzënësit e shkollës shprehen se janë në dijeni të asaj çfarë ka bërë mësuesi në të shkuarën dhe kanë frikë prej tij gjatë zhvillimit orëve të mësimit, pasi siç shprehet një vajzë mësuesi shikon në një mënyrë ndryshe që i bezdis. Nxënësit deklarojnë se ai u jep fizik dhe informatik dhe se kanë bërritur në shkollë prej disa ditësh. Në vitin 2003 kanë qenë disa nxënës të shkollës nëntëvjeçare Uznov në Berat ata që e kanë denoncuar mësuesin e tyre kujdestarën Gjilbregu se gjatë një ekskursioni në Bogova i kishte prekur në pjesët intime të trupit. Mësuesi u arrestua dhe u dënua për pedofili dhe ngacmim seksual nga gjykata e Beratit me 7 muaj burg, por gjykata nuk ia hoqi aso kohë të drejtën në rikthimin në detyrë dhe pse u kërkua nga prindrit. Pas kryerjes së dënimit ai u rikthye në detyrë në vitin 2004 në një shkollë nëntëvjeçare në fshatin Hing në Dimal dhe një muaj më pas u transferua në shkollën nëntëvjeçare të fshatit Çiflik. Në prill të 2009-s ai është akuzuar sërish nga 13 prindër se kanë ngacmuar seksualisht fëmijët e tyre në këtë shkollë. Prindërit dërguan aso kohë një peticion në drejtorinë arsimore Berat ku kanë shpjeguar sjelljet jo të hijshme të mësuesit. Pas atij peticioni Dar Berat e pezulloi atë nga detyra, por për shkak se denoncimi nuk u bën në polici, Bregu nuk u arrestua sërish. Pas 13 vjetësh i larguar nga sistemi arsimor me një vendim që nuk dihet se nga kush është virmosur, mësuesi Angel Bregu u rikthye në arsim dhe prej një javë është emëruar në shkollën nëntëvjeçare 22 tetori në qendër të qytetit të Beratit.